Një qendër e re arkeologjike i shtohet trashëgimisë së pasur kulturore dhe arkeologjike të zonës së Korçës. Kërkimet e fundit të ekipit shqiptaro-francez kanë nxjerrë në dritë dëshmitë e para arkeologjike të një vend banimi kodrinor mbi fshatin Barç, që njihet nga vendasit me emrin Kalaja e Barçit. Nga gërmimet kemi kuptuar që vend banimi ka filluar të përdoret që në periudhën e Hekurit, parafërsisht rreth shekullit të 8 para erës sonë, dhe shpërdorur në vazhdimësi deri në periudhën qytetare ilire. Kemi struktura të ndryshme, kemi një strukturë katërkëndore, ndoshta një kull e periudhës qytetare ilire, pasi pozicioni ku është vendosur siti është një pozicion dominues në peisazh. Si vjet kemi zbuluar një mur rrethues i cili rrethon taracën e sipërme të sitit. Dhe me pak fjalë kemi të bëjmë me një sit më kompleks se sa që mendonim në fillim. Kërkimet kanë zbuluar gjurm arkitekturore të periudhave të ndryshme, tregues të banimit të vazhdueshëm në këtë vend, gjatë periudhës së Hekurit dhe asaj qytetare ilire rreth 2800 vjet më parë. Këto zbulime të reja pa diskutim dhe kërkimet në të ardhmen do ne japin të dhëna më të rëndësishme mbi vendbanimin gjatë periudhës prehistorisë vonë, fundit të periudhës prehistorisë. Studiuesit e angazhuar në projekt do sillin të dhëna nga aspekte të ndryshme të jetës së komunitetit të vendosur në këtë vendbanim, i cili ofron një tjetër potencial turistik për rajonin e Korçës e më gjerë.